tension në Maqedoninë e Veriut, flamuri shqiptar u dogjë dhe u shkel me 28 nëndorë. Festat kombëtare shqiptare janë shoqëruar me trazira në shkup Maqedonisë e Veriut. Simbolet kombëtare Maqedonasë dhe ato shqiptare janë ndjekur nga persona edhe pa identifikuar. 8 persona janë arrestuar lidhur me djegjen e flamurit Maqedonas, raportojnë mediat. Incidenti ndodhi në lagjen mbi pazar të komunës Çajirit në Shkup, gjatë kremtimeve me rastin e 112 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, që shqiptarët e kremtojnë dhe festën e flamurit. Ministria e Brendshme e Maqedonisë tha se në mesin e të arrestuarve ishte edhe një mitur, ndërsa të tjerët janë 18 deri 21 vjeç, 4 prej tyre dyshohen për veprën e nxitjes urrejtjes ndër etnike racore fetare. Ndërkohë, pamjet transmetuara nga rrjetet sociale të incidentit nxitën reagime të ashpra të partive politike në vend. VMRO dhe PNM janë pushtet bëri thirrje për vënien e autorëve para drejtësisë, ndërsa lidera social-demokrate në opozitë akuzoi pushtetin e ministrin e rendit Pane Toshkosi për mungesën e veprime për ndalim kontrollit ndërhyrjes së shpejtë. Edhe koalicioni Vlen i partive shqiptarish, pjesë e qeverisë, akuzoi dhe dënoi incidentin, ndërsa akuzoi Bashkimin Demokratik për integrim në këtë mënyrë që përpiqet destabilizoi vendin. Ndërkohë, zëvendës ministri i punëve të brendshme Astrid Iseni ka reaguar lidhur me largimin e flamurit shqiptar në Kumanov, ku ishte përfshirë një punojës i policisë. Do të jetë një procedurë disiplinore kundër punojësit të ministrisë së punëve të brendshme që hoqi flamurin shqiptar. Çdo punonjës i Ministrisë Punën të Brëndshme ka detyrimin të përspektoj ligje dhe simbolet e bashkësive etnike të Republikës Maqedonisë e Veriut. Mos respektimi këtyre detyrime do sankcionohet pa përjashtim, ligjet do spatohen njësoj për gjithë, dërsa institucionet do t'jenë garante për respektimin e tolerancës e drejtave ndërmjet të gjitha komuniteteve. Sipas nenit 319 të kodit penal, kushdo që me dashje nxit përçarje, tolerancë, urrejtje përmes fytyrës së fyrjes së shkatërrimit të simboleve kombëtare fetare, do mbaj përgjegjësi penale, tha ai.